jetë bugjetore për vitin 2025. Opozita deklaron votën kundër propozim bugjetit. Pozit e opozit në luft numrash për rritjen importit dhe mos luftim të kontrabandës. Qytetarët shprehen paknaqur me faturimin nga termokosi, thonë se po harxojnë më shumë se vitin e kaluar. Përkujtohen 14 antarët e forcave të armatosura britanike të cilët humbën jetën gjatë shërbimit në Kosovë. Ju përshëndes të ndëruar shikues, po filloj me lajmet qëndrore në RTK. Pandimën e opozitës, majoranca të hënën do të provoj të shtyej para projekt ligjin për bugjetin e vitit 2025. Projekcionet bugjetore të bëra nga ekzekutivi për vitin e ardhshëm, po kundështohen nga opozitarët të cilët bugjetin po e cilësojnë si jo zhvillimor. Pavarësisht kësaj, partit në pushtet janë shprehur optimi se projekt ligji do të kaloj. Deputetët e Kuvendit të Kosovës nisin të hënën shqyrtimin e projekt ligjit për ndarjet bugjetore për vitin 2025, të propozuar e miratuar nga qeveria në vlerë prej rreth 3.6 miliard eurove. E përderisa partit opozitare kanë shprehur qëndrimin e tyre se nuk do t'a votojnë këtë projekt ligj, partia në pushtet është e sigurt se i ka numrat për miratim. Si pas planifikimeve të ekzekutivit nga bugjeti vitit arshëm 930 milion euro, janë planifikuar për investime kapitale. Projekcionet e qeveris flasin për implementim të projekteve të cilat do të ndikojnë në përmirësim të rjetit të transportit, energjisë elektrike, kushteve në arsim e shëndetësi, dërsa një pjesë madhe projekteve dhe mjeteve do të jenë të bartura nga ky vit. 916.5 milion euro nga bugjeti janë paraparë për paga e shtesa, si dhe 535.97 milion euro për mallra dhe shërbime. Vetëm për paga të antarve të Kuvendit të Kosovës janë paraparë mbi 3.6 milion euro, pagat për zyrën e presidencës mbi 1 milion euro, si dhe për kabinetin e Kryeministrit Kurti mbi 1 milion euro. Bugjeti për nivelin qendror pritet të jetë mbi 2 miliarde 757 milion euro, ndërsa aparat lokal rreth 788 milion euro. Qindra miliona euro janë paraparë edhe për institucionet shëndetësore. Shpenzimet e spitaleve rajonale gjatë 2025-s kapin vlerën e mbi 54 milion eurove. Këtu përfshihen edhe të hyrat vetanake të tyre si dhe grantet qeveritare. Për QKUK-n janë paraparë mbi 10 milion euro, ndërsa për shërbimet terciare mjekësore mbi 3 milion. Miliona euro janë paraparë edhe për arsim, mbi 366.000 euro do të shpenzohen vetëm për trajnimin e mësuesve, ndërsa mbi 452.000 për arsim profesional. 200.000 euro do të ndahen për përkrahjen e nxënësve me potencial të jashtëzakonshëm. Për minierat e Trepqës, shpenzimet me bugjetin e vitit 2025 kapin vlerën e 3 milion eurove. Ndërsa 7.5 milion euro janë darë për kategorinë e rezervës rrjedhëse. Qeveria parashikon se rritja ekonomike si vjet do të jetë 4.5%, ndërsa vitin arshëm është planifikuar të jetë 5.6%. Një ditë para se projekt ligji për bugjetin e vitit 2025 të diskutohet në Kuvend, i pari i financave Hekuran Murati ka ngritur akuz ndaj qeverisjeve të kaluara. Ai ka thënë se së paku 1.4 miliard euro janë vjedhur bugjetit për shkak të kontrabandës dhe është futur në Kosovë. Pra për shkak kontrabandës e cila është futur në Kosovë. Mirë po pretendimet e ti i cilësoj si të pavërteta ish Ministria e Financave Hikmete Bajrami. Ajo tha se inflacionin, qeveria po e paraqet si luft kundër kontrabandës. Derisa kryefjala zhvillimeve në vend së fundmi ka qenë buxheti 2025-s, i pari financave Hekuran Murati ka ngritur një sër akuzash ndaj qeverisjeve të kaluara po për buxhet. Murati përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka thënë se të paktën 1.4 miliard euro janë vjedhur bugjetit duke mos inkasuar taksat për malin që është futur në Kosovë si kontraband.
E me këtë rast ai ka publikuar edhe një grafikon të importit të deklaruar që ka hyrë në Kosovë, teksa ka aguzuar ish qeverisjet për mos luftim të kontrabandës. Nëse ky mall nuk do të lejohej si kontraband, por do të deklarohej i tërë siç bëhet tani, vetëm të veshëm mbledhur do të arrinte në 1.4 miliardë euro. E mos të flasim për tarifa doganore dhe akcizën, që më shumë gjasë një pjesë e madhe këtij malli mund të ketë qenë mall akcizor. Kjo njëkohësisht e demanton edhe pretendimin e opozitës që shpesh e dëgjojmë se gjoja në qeverinë Kurti është rritur importi. Grafikoni paraqitur me poshtë e vërteton që në fakt importi nuk ka qenë i ulët as në të kaluarën, por kontrabanda ka qenë e lartë dhe prandaj regjistrimi zyrtar e qetë që ka pasur me pak import për ato vite. Mirë po i shpejt ishte reagimi ish Ministrës e Financave, deputetës së LDK-s Hykmete Bajrami. Bajrami tha se po manipulohet me shifra, teksa akuzoi Ministrin Murati se inflacionin po e paraqet si luft kundër kontrabandës. Hekuran, në vitin 2015 nuk ka pas inflacion dhe ka pas deflacion për minus 0.54%. Ndërsa inflacioni në vitin 2022 ka qenë 11.6%. Në fund, përballë supozimeve dhe manipulimeve të Hekuranit, ka një të vërtet. Ajo e vërtet, burimin e ka në Agjencinë Statistikave të Kosovës. Me vlera absolute, kur Hekurani ka shku në zyre deficit tregtar, ka qenë 2.8 miliard euro. Sot, deficit tregtar është mbi 5 miliard euro. Ditë më parë, Ministri Murati i reagoi opozitës edhe sa i përket rritjes së pagave, teksa tha se në 2017-ën pagat për kabinetin qeveritar ishin rritur për 100%, ndërsa një vit më pas, për shërbyesit publik ishin rritur për 4%. Rreth 100 pjesëmarrës ishin në ngjarje në organizuar në Cyri nga Unioni për Preshev, Medveq dhe Bujanoc, ku shpalosën konkluzionet dhe projektet konkrete të dala nga konferenca e dytë Ekonomia shpëton Luginën. Për afro 2 orë, aty u siguruan rreth 90.000 euro për ndërtimin e qendrës grumbulluese në Preshev. 7 konkluzione dhe 3 projekte konkrete nga konferenca e dytë Ekonomia shpëton Luginën u shpalosën para të pranishmëve në ngjarjen e organizuar nga Unioni për Preshev, Medveq dhe Bujanoc. Në mesin e 3 projekteve u veçua i për ndërtimin e qendrës grumbulluese për fruta sezonal, ku për e realizimin e saj duhen rreth 500.000 euro. Gjatë takimit u vendos që gjysmë e mjeteve të blihen aksione me 2.500 euro nga 100 aksionerë. Gjithsej, sonte janë paraqit 35 aksionar nga 2.500 euro që i vjen dikund afër 90.000 euro, mrenda 2 orëve këtu në këtë promovim janë grumbullu. Dhe kjo është një knatësi e madhe për neve. Vetëm se kanë fillu kontaktet dhe nga ato të cilët nuk kanë qenë prezent e të cilët kanë interes për të bëjë një gjë të tillë. Mehmeti tha se Lugina e Preshevës ka nevojë për mbështetjen e të gjitha palëve. Ne kena prezentu sonte 3 projekte. Njëri ndër projektet ishte pikrisht pika grumbulluese, sepse nuk mund të bëjmë zhvillimin e bujqësisë pa e pasur në dispozicion një pikë grumbulluese, ku nga ti mandej do të bëhet plasimi produktëve në përvendet e caktuara. Në ngjarjen organizuar nga Unioni në përmet një video, diasporën shqiptare falenderoi edhe kryetare e Preshevës, Ardita Sinani, derisa të pranishëm ishën edhe përfaqësues të konsulatës së Kosovës, të ambasadës shqiptare dhe të Maqedonisë së Veriut. Rreth 100 pjesëmarrës nga vende të ndryshme të botës, afarist, rrjet e biznesesh, pjesëtarë të shoqërisë civile janë mbledhur këtu në Cyri të Zvicrës për të dëgjuar konkluzat e dala nga konferenca Ekonomia shpëton Luginën, e cila u mbajt pak kohë më parë. Kryetari i rrjetit global të bizneseve shqiptare, Omer Nura, kërkoi mbështetje nga të gjithë për Luginën, pasi siç tha, zhvillimi ekonomik përmirëson jetën e qytetarëve shqiptar. Të ndihmojnë asaj që ka mundësinë tonë, nuk është ideja na të këshillon veç njëri tjetrin, por secili me dha kontributin e vet. Bolë që nga kanë të bu sot të tërë, sot Luginëa meriton për mire, prekë shumë, nga do të me rona ato që është të mundshëm. Kjo është një Kosovë e dy. Kryetari Unioni tha se takimet të tilla me diasporën shqiptare do të mbahen shumë shpejt edhe në shtetet e tjera, deri në sigurimin e mjeteve për realizimin e të gjitha projekteve për Luginën. Nga kryeqendra e Norvegjisë, kryeministri Albin Kurti bashkë me ministrën e jashtme Donika Gërvalla bashkëbiseduan me student nga diaspora në Gjermani.
Në këtë takim, kreu i ekzekutivit dhe ministria diskutuan mbi progresin dhe zhvillimin e vendit dhe politikat e ndërmarra nga qeveria për të rinjët dhe studentët. Në njoftimin e qeverisë thuhet se gjatë këtij diskutimi u trajtua edhe tema e ndërlidhjes së sistemit arsimor me ekonominë e vendit, jetësimi i arsimit publik të lartë falas, ndërsa vëmendje e veçantë i është kushtuar edhe mbështetjes financiare për studentët. Në këtë takim u theksua ofrimi mundësive për të rinjë dhe krijimi kushteve të përshtatshme për ta në sferën akademike dhe në tregun e punës, pra që është jetike për të tashmën dhe të ardhmën e vendit. Përveç Kurtit në Gjermani po qëndron edhe kandidati Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër Bedri Hamza. Ai ka takuar bashkëdetarët në Stuttgart. Hamza ka thënë se diaspora i ka shëndruar rrugët e mërgimit në rrugë të zhvillimit për Kosovën. Prandaj, ai është zotuar se në qeverisin e ti do të forcohet edhe më tepër ky raport. Kuvendi do të ketë deputet që vinë nga diaspora jon, ka shkruar Hamza. Një person është plagosur me armë zjarri në fush Kosovë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 13 në rrugën Femilla Drovsi. Policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme që konsistojnë në hetimin e rrethanave që karakterizojnë ngjarjen. Zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ameti ka thënë se i plagosuri është dërguar për tretman mjekësor, ndërsa drejtori klinikës emergjente në ÇKUK Naser Syla ka bërë të ditur se gjendja e ti është stabile. Qytetarët kanë filluar të pranojnë faturat me për llogaritjen e bazuar në shpenzimet e ngrojes nga ngrotoria e qytetit Termokos gjatë këtij muaji. Të shtunën janë shpërndar fatura në lagjën Dardania në Prishtinë. Disa nga qytetarët janë shprehur të kënaqur me faturimin e disa nga ta kanë edhe ankesa. Po i marrin faturat e konsumit të ngrohjes për muajin tetor. Banorët e lagjës Dardania janë faturuar nga Termokosi për konsum të ngrohjes, vetëm se tani e tutje do të paguajnë për sasinë e harxhuar e jo për metër katror. Disa shprehen të kënaqur me faturim e disa kanë ankesa. Lera përgjithshme të kosht 28.32% për këtë muaj. Sa e diun, edhe para këtyne aparatave që i kanë gjitu, po i qoj aparata, që shtu ka ordhë gjithherë, a bendënu që nuk i kemi lëshue asë një minut, asë një minut nuk i në konë të kryqën në nxemje. Në momentin e parë që i mora fakturën, e parë që është për pak diçka me ashtrajt, po nëse jemi korrekt edhe real, flasëm drejt, shlirë, atëherë, Termokosi nuk i ka çmimet e larta edhe e meriton me paguë arsa është faktura se jemi të knaqën me ngrojnë që për nevojnë. Po është diçka maj lirë se sa vitin e kalu. Do me thonë jo mi knaqën edhe me fakturën, po edhe me ngrojnë që se si. Shtu që aj që janë kohët për zotin është gabim se ngrojnë kanë 24 orë, 50 euro këmë pagu rrymë. Ta shë rrymë pagu 20 euro, 22-3 euro, plus faktura më ka arë në më tërë, atërë po shije dalime që një më fjetim në zëtërë. Një qytetar tjetër ka krasuar faturat për ngrohje nga viti kaluar, ku si vjet i është faturuar 50% më shtrejnët. Termokos ka njoftuar se nga kjo fundjavë mbi 7.000 konsumator do t'i pranojnë faturat me për llogaritjen e bazuar në shpenzimet e ngrohjes gjatë muajit për secilin subjekt banesor apo afarist. Në njoftimin e Termokosit thuhet se nëpërmjet softverve të instaluar dhe inspektimeve në teren, tek një pjesë e konsumatorve janë vërejtur ndërhyrje të paautorizuara në pajisjet e instaluara, ndrim të radiatorëve, tentim për bllokim të valvulave e tjerë, gjë që ka vështërsuar procesin e faturimit. Si pas tyre, të gjitha këto ndërhyrje janë lokalizuar dhe do të vizitohen nga ekipet e Termokosit ditët në vijim për të evituar çdo parregullsi në mirëmbajtjen e këtyre pajisjeve si dhe për të siguruar një proces të rregullt dhe të sakt të faturimit.
Në Termokos, e pranojnë se procesi i faturimit si pas konsumit, pavarësisht vështërsive, që mund ta shoqëroj në fillim, është një proces i pandalshëm që me kohë do t'jetë i mundshëm për secilën familje, që furnizohet me ngrohje nga ndërmarrja publike Termokos. Në fshatin Marec të Prishtinës u përurua kompleksi memorial i dëshmorëve dhe martirëve. Me dhimbje krenari u përkujtuan të rënët. Kryeministri Prishtinës, në fakt, kryetari Prishtinës, më falni për Parim Rama, tha se ndihet krenar për finalizimin e kompleksit memorial. Ish ushtari i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, po ndihet i lumtur që më në fund për dëshmorët dhe martirët është ndërtuar një kompleks memorial në fshatin Marec të komunës së Prishtinës. Përkundër dhembjes që ndjejmë dhe mungesës që kemi për tafën me tonë që kemi këto, dita sot me shënon një gëzim të madhë për ne si familjar dëshmorëve, për shkak që më në fond pas kaq vite, gati 25 vite, ka arritë që ky projekt madhështor të i falënderoj komunën e Prishtinës. Në përurimin e kompleksit, morën pjesë kryetari Prishtinës, ish komandant të zonës dhe familjar të të rënëve. Sot ky projekt u bë realitet. Ky është një bashkëpunim që i kalon kufit e politikës dhe burokracisë, duke na bashkuar në respekt për historinë dhe trashëgimin ton të përbashkët. Gjoksat e këtyre trimau me heroizmin e tyre mbrojtën rreth 40.000 banorë të përndjekur nga vatrat e tyre. Armiku brenda territorit të Marecit vrau dhe masakroj 14 civil të papeshët. Non prej tyre plesht të paralizuar, 2 me të meta psikofizike dhe 3 misafir të ardhur në Marec. Nisitet e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, të komanduara nga shtabi brigadës 153, zhvilluan një luftë titanike duke ndalur depërtimin e forcave serbe në drejtim të popullatës civile e cila ishte e strehuar në të gjitha fshatrat e Gollakut. Për mua është fakti se sot me këtë përurim të këtij kompleksi, shumë prindër të dëshmorëve dhe martirëve nuk janë në mesin tonë, nuk arritin ta shohin se eshtrat e bijeve të tyre po prihen në një vend ashtu siç ata e meritojnë. Ceremonia u përmbyll me një program artistik. Përmes një ceremonie të organizuar në Prishtinë, janë përkujtuar 14 antarët e forcave të armatosura britanik të cilët humbën jetën gjatë shërbimit në Kosovë. Gjatë ceremonisë u përqua mesazhe për liri e paqe në botë. Në Prishtinë janë përkujtuar 14 antarët e forcave të armatosura britanike të cilët kanë humbur jetën gjatë shërbimit në Kosovë. Kurora lulesh në nderim të shërbimit të tyre vendosën ambasador të huaj, krer të institucioneve e aktor të tjerë politikë. Me këtë rast u tha se kjo ditë duhet i frymëzojë të gjithë që të punojnë për paqe në rajon e botë. This morning's ceremony means different things to all of us. Ceremonia sot me ka kuptime të ndryshme për secilin prej nesh. Shpresoj se do të vazhdojmë këtë ceremoni për t'i frymëzuar që të gjithë dhe shpresoj që këmë ngjesh të na frymëzojë që të vazhdojmë të punojmë për paqe dhe pajtim në këtë rajon dhe në gjithë botën. Gjatë ceremonisë u dërguan mesazhe për liri e paqe. Ndërsa u lexuan edhe lutje të tjera e poezi. Në ceremoninë organizuar morën pjesë edhe ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci, komandanti FSK-s Bashkim Jashari, si dhe kryetari AK-s Ramush Haradinaj. Poetët Lulzim Tafa e Sali Bashota janë vlerësuar për poezit më të mira në jubileun e 60 mitingut Ora e Poezis të organizuar nga klubi letrar John Nicole Kazazi në Gjakov.
libri më i mirë për periudhën në mes dy mitingjeve të orës së poezisë u vlerësua Rivali i Adamit i autorit Lulzim Tafa, ndërsa poezia më e mirë çka bëni ju të dielën e autorit Sali Bashota. Të pusni gjethe apo lani fytyrën me ujë të valë. Me këto çmime u përmbyll manifestimi qendror i Akademisë Jubilare dhe Ora e Poezisë me temën 60 vjet festë poezisë në Gjakov në organizim të klubit letrar Gjon Nikol Kazazi. E ka rritur Gjakova dhe po e mban gjallë Gjakova. Mitingu i ka pasur edhe shkëlqimet e veta, por rëndësishme është që në fund fundit për krasit i kishim e komunën e Gjakovës, përkatësisht kryetarin Ardian Gjini dhe drejtorin për kulturë. Dhe në përgjithësi, gjatë kësaj jave, ne jemi të kënaqur me pjesëmarrjen e publikut, me pjesëmarrjen e personaliteteve elitare dhe arritëm që këtë miting, të cilin si kryesi e klubit e këshim marrë si amanet, ta realizojmë. Ishte një organizim madhështor dhe diskursi temave që u diskutua gjatë tyre ditëve të mitingut ishte nivelit të lartë. Kur jemi të 60 vjetori i themelimit të këti mitingut të poezis, duhet në bëjt të reflektojmë për një ngjarje kulturë artistike cila ka mbjetuar dekadave dhe që të bëjmë përpjekje që kjo ngjarje të vazhdoj më tutje me përkrajnje të gjitha institucioneve, qoftë qendrore, qoftë lokale, dhe ta përkrajnje punë të që ne bën klubi letrar Gjon Nikol Kazazi, që e bën me pasion për të mbajtur këtë ngjarje në jetë. Mitingu u realizua me Akademinë Solemne, duke u ndarë çmime mirënjohje për ata të cilët ndër vite kanë kontribuar, nga se mitingu ka ruajtur edhe një çështje shumë të rëndësishme, debat për letërsinë. Mirë po dhe Ora Letrare, e cila është edhe bërthama organizative e saj, me që nisin nga një Orë Letrare, nga poetët të cilët kush do të harrohen. Mitingu i poezisë tashmë me përmasa gjithkombëtare për herë të parë u organizua në nëntor të vitit 1964 me nismen e poetit të mirënjohur kombëtar Din Mehmeti. Krist është jeta dhe vdekja ime. Alianca për Shqiptarët përmes një kongresi të jashtëzakonshëm ka rizgjedhur Arben Taravarin kryetar të partisë. Zgjedhjen e Taravarit e kanë kontestuar nga kryesia aleancës që udhëhiqet nga Ziadin Sela. Të dyja palët pretendojnë se kanë pronësi të partisë, ndërsa çështja ka kaluar në gjykatë. Arben Taravari u rizgjodh kryetari aleancës për Shqiptarët në kongresin e jashtëzakonshëm të kësaj partie, që mbajt sot në Tetov. Në fjalimin para delegatëve, Taravari u tha atyre se të gjithë së bashku në zgjedhjet parlamentare kanë arritur të rrëzojnë regjimin dhe të sjellin ndryshimin. Të gjithë së bashku, kështu dhe me plot shok dhe miq të tjerë, ne në 8 maj e sollëm ndryshimin që pritej prej shqiptarëve 22 vite. Sa më e fuqishme aleanca për shqiptarët, aq më i fuqishëm vleni. Insistoj tek të gjithë ju të jemi sa më fleksibil dhe sa më bashkëpunues me të gjithë partit të cilët e përbëjnë vlenin. Taravari është ministri i shëndetësisë pas vendimit të tij për të garuar në zgjedhjet e fundit me koalicionin Vlen. Krau politik i Ziadin Selës vendosi që në zgjedhjet e fundit parlamentare të garojnë në koalicion me Frontin Evropian. Rreth kongresit të sotëm, krau politik i Ziadin Selës përmes një reagimi me shkrim ka thënë se Aleanca për Shqiptarët ju takon anëtarëve të denjë shumicës prej 2/3 të delegatëve që në kongresin e fundit zgjodhën kryetar Ziadin Selën, si dhe kryesin legjitime ku bëjnë pjesë shumica dërmuese, e themeluese dhe njerëze që ngritën subjektin, thuhet mes tjerash në reagim. Taravari e Sele janë në proces gjyqësor në gjykatën e Tetovës për pronësin e vullës së partisë. Republikanët janë në prag të marrjes kontrollit të dhomës së përfaqësuesve pas marrjes së Senatit. Donald Trump parashikohet ketë fituar Arizonën, që do thotë se ai ka marrë të 7 shtetet e pavendosura në zgjedhjet prezidenciale në SBA. Republikanët të shtunën ishin afër marrjes së kontrollit të dhomës së përfaqësuesve, një element kritik për presidentin e sapo zgjedhur Donald Trump, për të çuar përpara agjendën e tij kur të kthehet në shtëpinë e bardhë në janar.
Me votat që ende po numëroheshin nga zgjedhjet e përgjithshme të 5 nëntorit, republikanët kishin fituar 213 vende në dhomën e përfaqësuesve prej 435 antarësh, sipas Edison Research, që parashikoi të shtunën brëma se përfaqësuesi Dan Newhouse kishte vota të mjaftueshme për të mbajtur kontrollin e republikanëve në qarkun e tretë kongresial të Colorados. Republikanët duhet të fitojnë 5 vende të tjera për të mbajtur kontrollin e dhomës së përfaqësuesve, ndërsa ata tashmë kanë mjaft vota për të marrë kontrollin e Senatit nga Demokratët, megjithëse Edison Research parashikoi vonë të premten se senatorja demokrate Jackie Rosen fitoi rizgjedhjen në Nevada. Edison Research tha se demokratët kanë fituar 205 vende deri më tani, duke përfshirë projektimin të shtunës se përfaqësuesi Greg Stanton nga Arizona kishte fituar rizgjedhjen. Demokratët duhet të fitojnë 13 nga 17 vendet e mbetura për kontrollin e Senatit. Me fitoren e Trump në zgjedhjet presidenciale dhe kontrollin e republikanëve në Senat, mbajtja e dhomës së përfaqësuesve do t'u jepte republikanëve kompetenca gjithëpërfshirëse për të kapërcyer potencialisht një agjend të gjerë të shkurtimeve të taksave dhe shpenzimeve, deregullimit të energjisë dhe kontrolleve të sigurisë kufitare. Shumica 17 garave të mbetura për dhomën e përfaqësuesve janë në rreth e konkurruese në shtetet perëndimore ku ritmi i numrimit të votave është zakonisht më i ngadalt se në pjesën tjetër të vendit. 9 prej vendeve aktualisht mbahen nga republikanët dhe 8 nga demokratët, ku në total 14 vende u konsideruan gjerësisht si konkurruese për para zgjedhjeve. Ndërkohë, presidenti i zgjedhur Donald Trump do të takoj presidentin në largim Joe Biden në zyrën ovale të mërkurën, që është takimi i pari tyre që nga zgjedhjet. Ukraina ka kryer një sulm me 10 dronë në Moskë e që po konsiderohet si sulmi më i madh në kryeqytetin rus. Ukraina sulmoi Moskën të dielën me të paktën 34 dron në sulmin më të madh në kryeqytetin rus që nga fillimi i luftës, duke detyruar që fluturimet civile të devijohen nga 3 aeroportet kryesore të qytetit dhe duke plagosur të paktën një person. Një video e paverifikuar e postuar në kanalet ruse të Telegramit tregoi dronët që gumzhinin në të gjithë horizontin. Mbrojtja aerore ruse shkatroi 36 dron të tjerë mbi rajone tjera të Rusisë perëndimore të dielën, njofton Ministria Ruse e Mbrojtjes. Një përpjekje e regjimit të Kievit për të kryer një sulm terrorist duke përdorur dron të tipit aeroplan në territorin e Federatës Ruse u pengua, thot kjo ministri. Kursa Agencia Federale e Transportit Aeror të Rusisë tha se aeroportet Domodedovo, Sheremetyevo dhe Zhugovski devijuan të paktën 36 fluturime, por më pas rifiluan funksionimin. Moska dhe rajoni i saj për rreth, me një popullsi prej të paktën 21 milion banorësh, është një nga zonat më të mëdha metropolitane në Evropë, krahas Stambollit. Nga ana e saj, Rusia lëshoi një rekord prej 125 dronësh gjatë natës, njofton Ukraina. Kievi tha se mbrojtja aerore e saj rrëzoi 62 prej tyre, ndërsa forcat ukrainase sulmuan një arsenal armësh në rajonin Bryansk të Rusisë, i cili raportoi se 14 dron ishin rrëzuar në rajon. Forcat izraelite po vazhdojnë me sulme në Liban dhe në rripin e Gazës, duke shkaktuar 10 viktima të reja. Ndërkohë, Katari ka thënë se po e pezullon rolin e vetë si ndërmjetësues mes Hamasit dhe Tel Avivit, pasi sipas tyre, dy palët më nuk po negociojnë me mirëbesim. Raportet nga Libani dhe Ripi i Gazës thonë se gjatë 24 orëve të fundit, si pasojë sulmeve izraelite, janë vrarë më shumë se 80 dhe janë plagosur mbi 220 persona. Burimet nga Libani kanë thënë se aviacioni izraelit ka goditur caqe në sëpaku 12 pikat të ndryshme në vend. Sulmi më vdekjeprurës ka ndodhur në qytet Zen Almat, ku janë raportuar 23 viktima, përfshirë gra dhe fëmi. Për deri sa, rreth 20 civil të tjerë janë vrarë gjatë sulmeve në pjesë tjera të Libanit. Gjithashtu ka njoftime për përleshje mes forcave mbrojtëse të Izraelit dhe luftëtarëve të Hezbollahut në pjesën jugore të Libanit, në afërsi të kufirit me Izraelin, ku forcat izraelite po vazhdojnë me operacione të drejtuara kundër Hezbollahut, i cili ende arrin të lanson sulme raketore drejt Izraelit. Njëkohësisht, përfaqësuesit e Hezbollahut kanë raportuar se luftëtarët e tyre i kanë shkaktuar humbje Izraelit, por këto raporte nuk mund të konfirmohen.
nga ripi i Gazës, është bërë ditur për sulme dhe operacione të reja të ushtrisë izraelite. Sulmi më vdekjeprurës ka ndodhur në kampin e refugjatëve Jabalia, ku si pasojë bombardimeve u vran 33 dhe u plagosën mbi 50 civil. Në mesin e viktimave janë 13 grada fëmijë. Tel Avivi zyrtar ka mohuar të ketë sulmuar cak civil, duke thënë se ka goditur një shtëpi që përdori prej Hamasit për të sulmuar ushtarët izraelit. Por burimet nga Gaza mohojnë se militantët e kanë përdor atë lokacion. Gjithashtu, ka raporte edhe për sulme në qytetin e Gazës dhe disa pjesë tjera të këtij territori. Ndërkohë, përfaqësuesit e Katarit, vendit i cili deri me tani ka ndërmjetësuar bisedimet mes Izraelit dhe Hamasit, kanë thënë se do ta pezullojnë pjesëmarrjen në negociatat e mëtejme, pasi që sipas tyre të dy palët më nuk po bisedojnë në mirëbesim dhe se asnjëra palë nuk po përfshihet në dialog në mënyrë konstruktive. Pezullimi pjesëmarrjes së Katarit zbehet edhe mëtej gjasat për arritjen e ndonjë armë pushimi. Të ndruar shikues, këto janë të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendje, natën e mirë.